Një goditje tjetër e madhe për Berishën është sepse Yuri Kim emërohet në një post shumë të rëndësishëm në departamentin e shtetit dhe është një post i cili do merret posaçërisht në Shqipërinë. Ky është akoma më tepër një lajm i zi për Berishën sepse të gjitha materialet që do kalojnë, sikur edhe zënin të vij ambasador të Amerikës në rrugën e në Shqipërinë, në rrugën e Elbasanit, këto materiale do filtrohen nga Yuri Kim, dhe kjo natyrisht që do bëj politikën e saj. Ajo nuk mund t'ja falë sulmet e egra personale që ka bërë Berisha kundër saj, duke akuzuar për seksualisht, duke akuzuar për blerje pronash, duke me akuzuar për marje parash. Nuk la akuz banale, ordinere, pa hedhur kundër Yuri Kim. Dhe tashti, jo se po tishtë dikush tjetër, Yuri, në vënd të Yuri Kim, Berisha kishtë në një shpres për rehabilitim. Për kundra zi, por akoma më keq, është kur në një vënd që merë në vendimet, ajo që do të gjykoj është dikush që ti e ke armiga, sepse kjo është problemi madhi Berishës, i kthen që të gjithë në armiq personal, i duke i sulmuar në jetën personale, i kthen në armiq personal. Dhe në këtë pikë duhet thënë që Berisha ka problemet të mbaja, ka problemet të mbaja dhe madje ka haruar të merë dhe me Safet Gjisin që po merë në gjithë shqiptarët në përbot, jo vetëm në Shqipëri. Madje është prehur që nuk i intereson kjo, as ky as Ilir Meta, duke menduar që kjo është një, le të themi, një lloj skandali i cili në raste të tilla nga Berisha kalorohet shumë, sepse Berisha bën priftin me barë, kur s'mund të bëhet, lërë më pastaj për gjëra që i ka janë evidente. Kjo vjen me siguri sepse Berisha ka një lloj lidhje me Safet Gjicin. Kanë gjërat mos i duken sikur janë kështu bardhëzi, sikur janë Safet Gjici në një llogore që lufton kundra Berishës me revole. Jo, Safet Gjici ka biznese me njerëz të Berishës